astronautet e NASA-s, Christian Koch dhe Jessica Meir, lanë stacionin ndërkombëtar hapsinor në orën 12:38 pasdites sotme për filluar udhëtimin e parë në hapësirë vetëm me femra. Detyra e tyre është rregulloj një pjesë të thyer të rrjetit diellor të stacionit. Dyshi aktualisht janë duke lëvizur në mbërthimin P6 të stacionit hapsinor në skanë e largët për filluar punën, ku ato do zëvendësojnë një pjesë të dëmtuar të stacionit. Pritjet e zgjas më shumë se 5 orë dhe pamjet janë duke u transmetuar drejt për drejt nga NASA, dhe është një moment historik për astronautët dhe shkencëtarët femra.